șcula goș, dunde ti vrima. Bandi, bandi, candi, randi, rofte, cioftă, zululandi. Adă ciumă, șta, polau, comarița, vien vândau. Bandi, bandi, candi, randi, rofte, cioftă, zululandi. Dashurmiq, ja ku ritakohemi sërish në të shtunën e bukur me familjen Alpazar, e me dashamirës dhe adhurues të humorit. Goni me emocione sonte, pasi kemi pasur një javë me një ritëm të jashtëzakonshëm. Ashtu është, ashtu është. Kualifikimi i Shqipërisë në European in Berlin 2024 ka bërë çdo shqiptar të emocionohet e të ndihet krenar më shumë se kurrë. Por si më ndonë t'i goni që këj ekip me këta djemë kaq talentuar e me dëshirën e madhe që të çonin Shqiprinë e të na bënin gjithve krenar të kualifikoheshim më në fund për të parë kombëtaren ose mbar kombëtaren atje në Europianin e Berlin 2024? Inger, më lejon në emër të gjithë pjesëmarrësve në sallë të shpreh falënderimin për këtë pyetje injorshe. Me zi e kam pritur fundin e kësaj pyetje, por unë do të përgjigjem si komentator. E, natyrisht, është një ngjarje e zakonshme, ku Shqipëria në historinë e saj pas Europianit të 2016-ës e të vim tani në 2024-ën, është kontribut i djersës i mundit të çunave të kombëtares, e duke filluar në port nga Berisha, Strakosha, e në mbrojtje Gjimshiti, Hysaj e Mitaj, e pasaj në mesin e fushës Aslani dhe Bajrami, dhe në sulm Cikalleshi, Asani dhe gjithë futbollistë të tjerë, e që në në kaq të bukur, me këtë kombëtare, me këtë futboll pasionant, me këtë dashuri të çmendur të një kombi, e pra, kjo është Shqipëri e madhe, dashëmiq, bravo çuna, bravo kombëtarja. Wow, ç'është kjo goni? Dhe kështu komenton dhe dikur Amir Shqiari. Amir Shqiari. Shumë bukur, pëlqeu, shumë patjetër për shembull. Po, patjetër. Do të ishte prologu më i bukur i fundit të një xhiro dyvjeçare epik të ditë me çunat e kombëtares në udhëqen e trajnerit Silvinho, i cili i ka dhënë një marsh më tepër stilit të taktikave dhe lojës të ekipit tonë kombëtar, i cili rezultoi në fund fare me kualifikimin e Shqipërisë në Euro 2024. E natyrisht do të ishte një motiv më shumë për të gjithë dhe shqiptarët për të festuar e gëzuar për më tej. Bravo komentarja, bravo çumë. Bravo, Gani. Ti ishte mjeshtri i komentatori magjik i Smet Bellova dhe unë jo më kohë t'i sola në një mënyrë, sepse në momente kur imitoja në atë kohë, kuptoj që futbol ishte e vetëmja dritare për në shqiptarët dhe muzika, kuptoj sepse një vendim mbyllur, në kohën që unë imitoja publiku shpërthente në entusiasm, duhet do kitë të jashtëzakonshëm, sepse dhe po kaj të jashtëzakonshëm dhe popullor ishin të dy komentatorët tanë, Ahmet Qari me atë nga njëra ndeshjen tjetërën, dhe Ismet Bellova që ishte magjik me mënyrën dhe komentin, pasionin, mënyrën se si e realizonte. Por nuk ishin vetëm këta, se për shumë dhe fjala në komentare kemi Hysajn. Pa. E imaginojnë në të pjesje i mërë Strinihin në atë kohë për komentaren. E tu në qytetë një shkotër në atmosferë festive i jasokon për komentare, shqiptare, në kënë rru dhe pikri në kënë rru, sepse aty lunë futbolisti i vëmshëm i Hysaj, sepse si shtot në populli, kur i e shkotëron edhe kapitan e banë. Pastaj ti mund ta kaloj linjën e vet direkt tek Sevdinalka në Elbasan. Këtu në qytetin e Elbasanit, Elbasan ke një Kristian Aslan, një lojtar i jashtëzakonshëm, sepse kot nuk ton vajzat si Sokate, djem si Petrita, Elbasan i bukur, Elbasan linja për ty Shqari. Oh, më knaqe nga. Ai ta gjitha. Jashtëzakonshëm. Faleminderit Sava. Ne do publiku sot. Faleminderit. Mos të vazhdojmë me futbollin. Jo, ma, aty e kemi, është magjike, shkota. Aty e kemi magjike. Ne na ka rrokur kjo lloj atmosfere dhe do të mbajmë të ndezur deri, do të them kështu se do më thua se është tifoz i çmendur. Për herë të parë në historinë e futbollit botëror, po ma mba mend këtë në qershonin 2024 në Berlin, Shqipëria do jetë në katërshen finaliste. Amin, amin, amin. Sonde, nuk kam edhe baste, se nuk më pëlqejnë bastet.
E kam, s'kemi patur kontare më të bukur se sa kjo që na kanë sjellë këtu. Dhe më pëlqen që Alpazari ishte spektakël humori, po ne flasim edhe për topin. Po. Ogoni po si thot po ty çfarë të bëri tjetër për shtypje? Se për shkakun për topin populli thot topi top t'lë. Ajo jo. Thuaj dikur kjo topi top top t'lë sepse në Shqipëri sot topi të bën milioner. Ah, et ç'ke të drejtë. Aç kam humbur kot më Inger për talentin që kam patur si futbollist. Ç'a thua? O zot i madh, në dy ekipe që kam luajtur dhe në Shkosën Elbe dhe me Trinitet Minatorit, rezervë kam qenë. Do isha shitur me një ekip, kam humbur, Singeri kam humbur. Ti më thua mua po. Pas ke humbur kot, po mirë tani ta lëm futbollin edhe. Do të pyesun te panajiri i librit isha? Se është këto ditë të zhvillohet. Panajiri i librit. Po, panajiri i librit. E një librin ti? Ja. Unë jam libri. Po, rio si shtot mësus Lulushi, i në tënëzre, librat nuk i has dhia, po, rio, vajt atje, zgara, birra, nuk, kush të dalë shkrimtarë? Ndjekim nxënësit si tanë që është me profesor Lulushin të... Jam me mëndjen timi dhe ata. Po i ndjekim, dakor. Ndjekim nxënësit. Është tur për ju si një brezi pa dëshiruar ndaj librit. Ore, libri është jetë, është pasuri, është film, është fantazi. Libri ju bën njerëz, more, pse se kuptoni? Me nejësha? Ha, Jani, ha. Po mami im, pse thot që me libra nuk ka buk? Shumë gabim, Jani, thuaj mami, shumë gabim. Libri është institucion. O? Do e kem prish për ndërtim palezysh, e se kam parë në institucion referotu. O tempro, o mores. O tempro, o mores. Qa të ala, nësë na fëllë spanisht, me të qa të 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 Po më vjen turp, jo vetëm për veten, po edhe për shokët e klasës, sepse janë të gjithë të shturur. Kupton? E kanë mendjen vetëm në TikTok dhe të bëjnë karagjozliqe. Shumë të drejtë, që shumë të drejtë. O, Jona, çfarë libri ke lexuar për herë të fundit, për shembo? Cili është libri që ke lexuar herën e fundit? Nuk e mbaj mend vitin, më thonë drejtën. E ke fjalën për këshu libra me tregime, apo jo? Po, ose romane. Nuk, se ma e mënd as vidin, as titullin, as si gjës ma e mënd. Po, e disha ma e mënd që ishe shumë i trash edhe po portoja të ledzoja. O, dureja një vidin, baroja së shumë i të E, unë zisa ledzoja, la ledzoj më shumë në greqisë, se kënë së këtë një këtë akoma mirë ato shkronjat. Po shumë mirë se Greqia ka dhe autor të mëdhej, po shumë mund çfarë lexon? E lexoj më shumë mesazhet e babit kur ja dërgoj pronari. Se babi di të flasë greqisht, atë nuk i di skronjat në greqisht. Dhe ja tregoj unë. O Zusha, edhe unë kam lexuar në fakt këtu e para 3 vitesh, nuk e mbaj mend ishte një libër me titullin Flora dhe Fauna në vendin tonë. Po shumë mirë. Mjana thuaj ti kush është Flora? Zësha kimis. Nuk është përqeshur. Më duket se vetëm e paske parë se lexuar jo. S'kisha kohë, Zësha. Lotë të shumë. Teori? Ta një zështë të mdrejton, unë shumë fiksim kam ato librat me figura, se i kalon shpejt. Pa, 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 e kupton dhe thelbi. Kam nerva, unë të lexoj, Zësha, ta shumë. E, dini, babi im lexon shumë. Po, mami? Mame t'i gjon babin kur i tregon se qa ka ledzuar. E, po nuk t'i gjon një rrisë, është turp, more, është turp. Nuk do keni moralin nesër pas nesër kur t'bëjni vetë prindur, t'ju thoni fëmive ledzoni. Me një pësuse, më falë që po t'a them, po këto janë komplet të shthur. Nuk njojnë Shakespeare-in, nuk njojnë Molière-in, nuk njojnë Cervantes-e, kuptar? Për të kemë është këtë babi të ndë njojmë një. Në njojmë të këtë tanë. E një babi të ndë tjonën, orin, qodin, një, nuk i një. Pse duhet i njojmë në është këtë babi të ndë? Mërë më falin, po nuk e di ku po shkojmë. Ku po shkojmë? Klas të vjetë po shkojmë, ku po shkojmë? Ku po shkojmë, ku po shkojmë? Qesë, qesë. Klas të vjetë një. Profesor. Ka 5 minuta që kam baruar mësimi. Vërtet? Dhe kemi festën e librit dhe duhet të qikojmë zënësi se të... U kini librat, i kini trup, librat, sa për shumë librat. Në shpirë. Si do është vëllon një orë nësot me profesor? Do të mundohem, kam menduar disa gjera për të lexuar, për të thënë disa tituj libra. Do doja shumë fakt që në zënësi të shkonin në panajirën e librit. Ashtu, është shumë e vërtet, është e vërtet shumë. Po mire të juroj orë të mbarë. Falem dhe shumë. Vita, si që thashë, Do të libra!
Të gjithë me profesorin do qajnë kemp. Dhe do të semi së bashku. Ah, nuk bëhemi në orjo. Ah, nuk bëhemi në orjo. Mosulli, mosulli. Qau? Zirni të gjithë gjepa tani, qikojmë sa le kemi në gjep, se do qikojmë ekskursion. Ku, profesor, do ikim? Ta që do të themu ku do ikim. O, profe, urdhë. Do ikim në kruj? Jo. Aman se një herë, një dy në kruj direkte. Nuk do vit në kruj, profe. Universe gjetaj vazhdojnë akoma kjo. Do qikojmë në panajirin e librit. Ha? Tani ka të qikojmë libra. Qaj libra, qaj libra. Dhaskale, unë 5.000 lekam. Po ti dhaskale, ti ku shkon me 5.000 lek? Me 5.000 lek ti vle asgje. O, profesor, më falj, për ta shi seriosisht, do ikim blem libra në... Jo, do... Jo, jo. Skutorim, kemi nerva për libra. Sa putala që ki je, po që ki këto putala leqe që stua se më që përëndem? Po unë, unë, po të se... Unë? Dhe gjoni, o lepurushat e mi. Motivi është libra. Kuse kërësia është... Ajo... Bukave qofte... Super! Dhe si taj qofte të mes e mbyll dhe ti thua edhe pak qep të lutem! E me... Dhe e profesor... Profesor... Po nuk të blim libra, të blim vetëm qofte? O, zotë... A, kok qofte, kok qofte, se e ti si qofte, po të bëgjë këto momente. Unë po të them, do të shkojmë në panajirë. Do të bëheni si shumë të interesuar mbas librave, po mos janë dhani dhembët për asnjëherë sy e qofte, s'po ju them. Shikojni botusit në sy, si të interesuar, ata do në shikojnë në me qofte, do t'ju lëshojnë goja lëngë. Ta ne profesor, në thuaj, sa duhet fusim ne lek aty? Ne do t'futim nga 10.000 lek. Si nga 10.000 lek? Ka 10.000, për jo. Shumë, profesor, një bukë me qofte 2.000 lek. Po se? Ja, 2.500 me që jemi ke panajiri, do jeti qik mushtrejnë 10.000 lek. Se moje shumë, se shumë? Po se shumë, po do t'i gjitemi në katin e parë. Do t'i futim 2 qofte. Pas taj, do t'i gjitemi në katin e dytë, por kjo është lodhje, do t'i futim e 2 qofte tjera. Po ti nuk e ke i dirë që nga trafik kam organisë, ishte trafik i të mërshëm. Pas taj, do zbresim ne, nuk do am një qofte për sërin katë parë? Po, po. Po kur del, nuk do am një qofte të qikojmë gjitha to zkara reshtë atje? Po, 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 duham. Rada, rada, aty do ham qofte. Vjeqa duhet e ndekur, ose diskutem. Trafik i mas për të shkuar të panajri librit, profesor? Bë, bë, kjo që tja pla vit këshu. Po, po, dhe ka trafik në rada qofteve, po të themë. Ku merë do të qofteve? Êshtë rada dërë në vorë. Ja të gjoni profesorit. Ka nda një vjeqa duhet gjendit. Pse më shikon e të gjithë qarke? Më falj, po libra nuk do blim në profesor. Qom kem? Ati, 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 librin, po sa zvija në ka. Ti do blesh libra, majmun. Dio, ma che bella signora, ma dai, lei è così bella donna, signora Fizzo. Fizzo, Fizzo, io donna, donna è solo bacchetto, queste palotti per bau. Ma no, donna vuol dire grua, io in grua, come italianze, italianze. Grazie, grazie, ma... Lola. Ma no, grazie. Questo è italiano, papà. Grazie, vuol dire grazie. Grazie. Sì. Grazie. Oh, così bella. Andarco, un po' di pacto che ti bëj flokët kështu dhe... Mos në zëfri, më në mos në... No, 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 no. Se nuk i do të ambjete të bjudra, a gjësori ma fikson. Ndërko, këto vitu lasi burri, ne do t'i heqim, do t'i pikturoj Lola, do t'i bëj... Seriozisht e ke? Seriozisht, questo occhiali. A grazie, Lola, grazie. Se kjo të bëj një pjete unë ti. Pa? Si shpjegohet, Lola, kur heqe vetë latë me atë cimbidin, më dali lotë në sytë, të disa kjaj në shkut. No, ma signora Fico, kjo që u e dolore, limbje, po, ma dolore, ma tu ripeqet, se Lola ty do të bëj, si të rret, do të martohesh për herë të dy, do të martoj, Lola ty. Lola, vloje, se kaj të bukur do më bështo. On nuk do një hosh vetën, signora Fico, ma daj, signora Fico. Ta që mund atë të fruta perimi dhe bajamen.
Të bëjtë bukërësëm. Bukërësëm. Ati, i që të vetë latë si burë. Të kam dhe emisionin. O, daj, punoj Lola jo të shpejt e spejt. Do të bëjtë Lola. Edhe pak. Daj. Ti faccio Lola bella. Si, ti depiloj dhe këmbët. Jo, këmbët jo se më bërdi. No, poco. Dujeme. Përshëndetje. Ciao, caro. Që thymi, jëmë surrendimi dhe li fiqës, mendri nera, mëma ime. Ma no, a ki fiqo? Io sono Lola, sono qui, sono italiana, vivo in Tirana da 10 anni dhe kam këtë beauty Lola Salon Hair. Ashtu? Si. Io sono Surrello, figlio di puta madre ficcio. Ma no! Surrello me t'al banale. No figlio di puta, perché sempre do tot figlio di puttana, no! Për zëti nuk bëm për turpë në fërë. Po kështu është kur të fletë goja para mëndjes. Debil. Si, debil? Kosa vol dire debil? Debil. Debil, star, ylljo di mama, ylljo di mama. Se i debil i vërtet. Debil për debil. Ma no. Për favore, ullu dhe akomodo u pak aty dhe shindu le zonë një gjë. Për tjetë. E, më fel. Nga këtë revistat me Playboy, këshu me lepërush nuk e? Ma no, ke karino. Në kemi shëka. Lola, si? Të lutem mbarë pak shpet me më mfiqen se pas emisionit kemi takim në vlorë me fansat. Skuza ma, ke emisioni? Të fimi, pëse mi nuk e njef më mfiqen ti? No. Në kemi emisioni më të famshëm një tëpë mi, a lë fiqë he. Ma no! Sì! Ma no! Ma sì! Ma va! Questa è signora Fizzo! Sì, è il figlio! No! Per favore, signora, fai un po'. Poi è pak zërin. Allo, Fizzo, se mi pëlqen tanto! Të nderuara zonja dhe zonjushta, vajza dhe gra motra. Ora shënon 11:30 dhe fillojmë misionin ti më të bukur të përditshëm. Alo Fica! Kje stupido! Kje karino shumë, kje shumë karino. Me. Do valtosh me. Me, se i lupë të rjemi, shimi në përpuqen tire karakterit. Jemi të dimu si të t'i ka ujti. Do bëftë mamaja ja dhe pak, mbaruam do ikim. Lola. Si? Tej të ti. Lola. Si? O duar flori. Ma. O gojartë. Ma va. Për ti që për ti si shëkjeri kur s'ka faj. Si kandili kur s'ka vaj, o dhe pili mama s'ka goma. Lola, shike. Si për përqe shume. Ma. Në qëfë se ti e beqare, unë të fërëj dëshurin time të ndjezim zjarin e dëshuris tënë të zjarë. Ma no, sureli, i omeni shqiptari nuk i dua, sono shumë brutali. Ish këtë, visa të, shko këtu, mos rria ty, në shumë të ndhunqëm, no. Ashtu të bëfta edhe e kuj gjelozi ma. Gjeloz. Ja, ma roma të iki. Gjelozi fitimi, jemi lele, nuk jem të lezë fare unë. Dit kur të dushe me këtë dush, në shpi hajdi kur të dushe me këtë dush, që e thëtimi? Ma no, allora, Surrelli, unë duat të dalje astë me shëqerin time, të pi verë të ngrota, hajë gështenja, të ardalosem, dhe të këthem në shtëpi, po me shëqerin time. Bitëm keq? Po. Për s'ke gjëmi, s'ke gjëmi, po që dushmi se për përqe shumë për këtë me. Ma no. Të përplimi kemi! Por së jo të në mosh, buda Allah! Lole, më falë, se nuk pëtët një zonjë u se bukë për moshën. Ju qëfer moshë i keni? Surrelli, unë janë 47, 27. Urdra! Ue, fix me mëme, këtë që unë du nusën të kemë, edhe nuse, edhe shoqe, edhe motër, edhe dashnore. Surrelli, më daj!
Sì, sì, abbiamo finito. Siediti là. Voilà, voilà. Ma signora Pizzo, un tani de trecăi să-ți far creve, precambăr, guarda-lo. Un puion cu tu. Ma tu eu ta și nu dai nini vede în fare, dai. Ma cu e, guarda. Sì, un minuto. Allora, voilà. Pe mă mai cușcăi! O mă mai am o gumă! Se tibi! Oh! Când ne pe mă chipă, mă mic șoi, se curf pleac, mi tlute! Mă, pe ce mă, no! Mă, să stăpim ne mua pani! Mă, no! Adesso, mă ișcă tă! Si, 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 si! Grazie ti! Grazie! Grazie! E mă, mă, ti mă, o mă, mă, cocintate! Pă, păr cocintime, s-mă, do cărcuș! I cante se nu gizare! Hai de tă, dai, să te eza, tu, tă, hoci atzvar! Te ișcă tă, tă, Zonja Fishëria, këtu ndodhet? Po, urdhoni, unë jam. Unë duhet të flisja personalisht me ju për një reklam në emisionin tuaj, Alo Fisho H. Po, po tjatë, se jo. Ma ke bella. Io. Lëllat me të mje, shikoj se për emisionin, po. Jam menageri. Ma me të natëm si. Menageri. Ma stubi, da. E, më surre që fati ke... Si këtë nuk thënë, pësë kërko dhe nuk delë. Po që të dalë, të përdo të një për këma ma i trekit, edhe kësa ja luajte. Për qitë bëjë, unë qitë bëjë, për një vetë të plesim. Jemi në një kohë ku e gjithë bota është në krizë edhe në një pasigurit madhe, por Shqipëria është e qetë, ne shqiptarët jemi të qetë. Kjo ndodhë pasi kemi një kryeministër i cili na falë siguri edhe me ndonë për vëndin tonë, për të ardhmen tonë. Kotë nuk thonë, kryeministri unë si është si një i ardhur nga zotin në tokë. Sot, kryeministri Alfazar viziton Pogradecin. Endjekim! A mobili! Shikoj, mobili, shikoj. Qarë të shikoj shesim? Pa shikoj më qarë pami e mrekullushme. Pu. Se sa bukur duke që. Ah, pa. Wow, shef, sa i bukur duke deti, mo. Jo, shë qanë, që një duke. Që ka mu? Ti qeni po gradecit, me. Dele. Pa pu shome, po thëmë. Pu së që pa, në një li qenë nga është të marë, për ndaj po flasë. Po lere me shefin të shioj, po të thëmë. Po lere me zë po knaqet. Shio, vidi, shio. E tëre. Ja, të rejnë atje, për shemë, mund të aspostosh, i dhe E duke të pasë, diqenë. Halo, Gjëvat. Reja që është nga Malithat. Do të shpjesh nga struga. Urgentisht të qëfi. Parë, parë është. Malithat, a i vande, s'ka bukur duket. Nese, të kishte më pak bimësime të dendur më ndryshë. Nese, mirë është, dhe shumë, Vili. E, më, Vili, po kush e ka bërë tërë? Po kush e ka bërë? Po ju e kini bërë kush e ka bërë atë Kush mund të biti të shumë? Dua të pyes, Lidia, mbanë në kohën aty në Ongradës. Që ishte po gradet? Që ishte po gradet? Po qarë mua dhe korani mori aratinë, mërë. Po që ja përshë. Nga iku i teri nga struga nga iku. Po vetëm korani, ve. Po iku belushka. Iku. Po ti ikën rosat. Ti ikën guzat. Pasaj, biti gjitha iku pelikani ka qorel. Ak, pelikani. Se shte është... Kje qef, kje qefte. Edhe mi seleksiono këto, për shamu, Vili. Belushkën më vete, njallën më vete, kuptu? Koranin të avem këte nga anë të shemishtit. Ande nga të shemishtit. Belushkën e shpjem në li. Ashtu da. Eshtë për mirë, themun. Problemi janë njallat, pas nuk... Si njallat? Në për gura. Në për gura. Ullu, Vili. Ullu. Më falë, gjithë të shef. Edhe lungo marë, do dalë e bukur, të Vili. Eshtë këllqyre, do dalë. E shkë qërë të të qëpë. Vili. Udo. Po siguria, më. Siguria. Po siguria që është absolute. Absolute. Më banë me në pullat, Vili. Si, pullat? Vjeshin me të zotin e shpisë në mëngjes, në darë përfutoni në gojtë të hajdutit. E zeta është. Ja kjo është. Në siguria të mërshme për shpisë. Pa i me në gjyshe në utrin, shqipja, shqipja dhe vrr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 r
ku të gjinë këmë, ta një shetë që tërë. A që rinë punë atë jashtë, sa, takova në shokë, më thë arjetë, dërmë 12 natës, bile kërkojnë edhe lokale me muzikë. Në 10, me në... Në 10, ju me dhe policia, e thotë putin i brenda më bini, pëllë, ka sigurit atë... Ka sigurit, bile, edhe vetë ujku Hipokratesit, u shduk, në kome në ndrakës. Ikoj, beti vetëm ujku i Peqinit, i Elbasanit edhe ku i Fjerit. Mirë po tani ujku i Pogradecit erdi në vendin që takon në Pogradec dhe pa ecën me digitet. Ashtu është, Vili. Ashtu është. Ashtu është. O shefit, po tani dilem këto, po si doja bëjmë ata Afrikanët, more se kemi hall të madh. Tani se da ka kapur një frik, një të merë që të them, apo si janë ata dhe të uritur seksualisht. Ja, po ty do të majtë mbyllur. Niç mos kimera. Jo, jo, shëfi ashtu që fati të kemë unë. Po po them që njerëzit ka reaguar keq. Po lena njerëzit, jo. Qar i gjeti shqiptarët se erdhen 3.000 alergjinja afrikanë që në Shqipëri? Asgjë, përsh. Jo, po vinë 3.000 bura. Se të pak, për të qenë bura janë ata, vili. Shu është, të kështë. Ua, se qef. Qa qef. Po ti me të rësuqë kësë më rësuqësove, të që si. A kemi shumë deturime nda italianëve, vili? Nga i vetë mi kondë, do me dhe që kemë shumë deturime, shef. O, si? Ku që tha? Ku që tha? Po ti e ke dhe... E, pra, nëse kanë ardhur ata. Janë gati, thiri shpet. Jësi thrasun tani. Ikë pak më shpet. Haj. Pu, kjo grupë më ka stilë, kjo më ka stilë. Polifoni, ku këta i si duroj do të fare. Atë kresori se shikoj do të fare. Ishi boj. Ike. Po ku që tha e vetë? Dili pa prijasht, prijasht. Dili, shvet, prijasht. Dili pa prijasht. Në si duroj do... Atë kresori shkësi, kështë kështë. Ua më të shmengi fare. E, ma sa i këndon bukur vili. Ama ato tekse ti qani këndon ta mamë, mëse si i thura to, he? Sa do të thoja, shef, aq për pëlqenë më vjen për të qardo, me dhe e... Po, aj, gjoa, pa, sa të largohet, fillon këndon me njërë, sa të largohet nga i vend, shu fillon këngën, e, me këngë në tira. Në shumë në mirë, mirë shumë. Ata kryetarë dhe bashkive kanë ardhë? Po, si s'kanë ardhë, po prasto. Urderoni. Të puz një shef. Në mori. E më një për. E sa të mirë bje koka. Ua era liqeni bje koka. Mirë. Punët. Ta një më dëgjoni pëse ju kam thirë. Pa nuk do t'ja lem të 3.000 Afrikanë vetëm lezhët, apo jo. Pra nda ju kam thirë këtu që të bëm një ndarje proporcionale si mos mundësive të zhdo bashkia, apo. Falit. Më vijë që shkëtë një. Në si vëllë që përshë. Ju kujtojt juve në 91-in si më mbukë kërë stadiumi barit, e? Lotë me shqiptarë. Ja pra ndaj duhet a këthejmë kokën në brapë. Se në fundë dhe fundit njërës janë dhe ata si ne. Më guptoni, besoj, po? Po, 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 3.000 i thot i dua vetëm unë. Insiston të ti mërë të dire. Ka për të vili një Afrikan një temë edhe... Po mirë, po ashtu edhe në bjeli një Afrikan një temë edhe... Qarë të bësh... Që të bësh e për atë... Po që për duhe që la fosë, ma që për... O shifri... Rio, vi... Po po në qofë se në e mira e gjitha ngeremi pa gjëne. Po rime që... Një për ti dhe arruaj... Po ka me ka plot, po rira atë. Ha pra, ta shi qohu një me radhe? Po ti? Po la... Ha, sa me ndonë? La... Po, qëpëse të neve si Elbasan la, në dhjep gati 10.000 Afrikana, Bonero la, se e zhvillim shumë turizme la. Shqiton, Elbasan, i dhjep. Elbasan. Mirë, mirë, do të kemi në konsiderat. Për ndihet o la. Ate, ullu, ullu. Ti me zonje bilishtit, bilishtar, ke? Neve, shef, si bashkja e bilishtit, mund të marim dhe në 5 milion Afrikan. 5 milion? 5.000 Afrikan. 5.000. Sepse nuk marim do të më shumë, se kemi edhe Sirianët, po kemi edhe ata që kapen dhe kufije. Po që i ke këto 5.000? U, me gjashtë, të një kema, po të nëse, kanë bilit, se vina ta nga mali. Po të këtë bëtë gjashtë të pak të... Si detyrojmë? Shkurje në zemër. Po gjashtë të... Jo, jo, po ka të drejta, jo, se vinë nga kufiri, vinë këta Sirianët. Në shte vërtit, shte vërtit. U shëfi po unë? Po kjo kjo është që gajtë mështë? Po në dyllë, po në mbarojnë. Mbarojnë, thët. Po, Dibra? Ta e, unë si kryetari i bashkisë Peshpres, i bëjë thejë asaj qeverie të nabije 30.000 Afrikanë. Po si? Ta e, ne vërte nuk e kemi Terezinë, po
buke krep e zemër të bardh. Po, vetë zemër të bardh do ta ishish urgjentisht nga fjalori. Se, po dukemi sikur jemi racist, të lutem shumë. Zemër të bardh. Fal, zoti i shoku Vili, e kemi mendu në atë pjesë, se zemra vërtet do jetë e bardh, po krepa do jetë e zezë. Kja, a bukur e fali, e? Bukur shumë. Bravo, dhe shumë, ja, bravo, bravo. Ha, mo Gjiro Kastra. Atëherë... Po, mo Gjiro, ha? Unë si kryetari i bashkisë Gjirokastrës, propozoj të marim plot di afrikanë. Si? Sa? Di? Po, shumë? Po, sa që të... Di, ma. Po, sa që të bëjmë pa kursi, mo, shef. Si. Ta që të marim di këtë vit, edhe di marim vitin tjetër. Qarë suha kështu të jenë tërë vitin? Po, shefit, marim këtë dy edhe një unë, bëjmë tre. Ullë, ullë. Pua. Ullë, ullë. Puh, po sa ko pratë se këta të Gjirokastrës na i prishi të rëmbledhjen të rumorin që isha që i lumëtura? Ja më mbaruam, bitë punë, të mori Gjirokastrë. Mbarua, s'ka? Ja, ma ja. Pili, urdushe. Baj parosi. Mere kara me lonin dhe thoi, që janë këta 36.000 që nësë jetë? 3 milion e 600.000 pranon Shqipëria dhe. Po, s'ki me të zemër që kemi ne, ma pili, ku? Kush nuk i merë, ma pili? Dakor, Vili? Dakor. Shifi, më qafë se mos haron atë Afrikanin ti, mos se mos dhe nga më atë lukë. Në grupi në gjentisë. Sa shpetë e bënë kënë në bëshef, sa e o dhash Afrikanët me njerë solën? Kërë e bënë ka i shpetë? Po, po, po. Qipëri maj nënde madhe, ju për vjerë ke linde ti, e dira më zemër madhe, s'jel Afrikanë në Shqipëri. Njeki bota është në luftë, e ka une jeke ti. Pa-pa-pa! Jeti rama, ju shti dorën tua, e ke... Gjitë njerëzimit për ullet, si lo Tereza më jeti. Po ta sytë ka Shqipëria, ka lindur një perëndi. Gjitë njerëzimit për ullet, Tereza më jeti. Pa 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 pa. Gatëvim të këtë momenti falenderimit dhe mirënjohjes. Dhe në mënyrë speciale dhe çantë, një falenderim mirënjohje shkon për perandorin e biznesit shqiptar Agna Group. Me brendet e saj, Birra and Bar, birë për mishë të vërtet. Dhe shkon shumë bukur dhe si një slogan i yni që na udhëheq nga ditë ndi pra, çdo gjë shkon mirë kur ke shok për pak. Uj Glina, një jetë me ju. Në 50 vjetorin e saj dhe kanë zjerë loj nën produktesh me siglin e Glinas, po ajo që mua më ka levizur trurin, është aranqata. Aranqata. Aranqata e Glinas, fantastike. Fantastike. Si dhe? Makaronat të misë. Makaronat më të shishme në çdo tavolinë të familje shqiptare, dhe mund, sepse me të vërtet janë... Faleminderit, Agna Group, që më shtetë Alpazar. Po që është a i Që porin të vite Me vale qeri në dor është e në zëtër Po për ku këshu me vali qo, e gjo? Po, ja, sem ti ki ca dit në babica ndhe nga pjaka Se vetëm, edhe murzit e dhe shkreta E gjo, kusht ka nëzirë këshu orë dërë parqepën këshu Tëndër nëse të ka nëzirë përë Jo, po shkarkon dhe mjellin aji që ka të furrë atje po shpis edhe më tha të vishtë me apër që i dorë, vajta unë. Njët kapur thesin e parë, aji thesin lartë. Dëngë,
Mu këtu. Mos ka qenë që tolja në fund të thesit edhe e ka shpyrë në qënë. Që do të këndodhë në kolere? Pas të jetë? A i ishte. A i? Kam dy ditë që nuk shikoj fare, sot jam qikë më mirë. Pati tolja, më që pati tolja? Po që pati tolja, po të pjusin funë atër? I që pati, di unë se që pati. Unë po bëja lafe me zonjën, edhe po i thoja që unë jam burri jote dhe ti këtë dyrime ndaj meje. Iko e një më tha mua regullon zërin. Po si të e pesh ditë që qërë si kur do t'i këndoj një zonjës, sa? Po që duhet zëri këtu apo? Ha, qëtë? E një, mos ke dashur t'ja këndosh zonjës ti apo? Talo, zi që një talo ti. Kështu i vajti jetë a e njës. Ta një do në i shpjegosh dhe njerë përse ndodhi kjo gjë më shtruar të lutëm. Ja, ta shpjegojnë. Hëtë e he. Unë, e një më avria, pas kam qeni martuar me zonjën dhe kam dar me Tolen. Tolja, e ka patur fiksim zonjën që në vogli. E, u martuaj me një tjetër. Unë da me atë, iku. Ta një vjen Tolja edhe më thot mua, lërë ti zonjën se do ta marë unë. Po qarë është zonja ma qinë është, njerë ta ju pështi njerë Tolja. Ajo, a gjës ka kuptim shu të shqetër për... Nuk më dine keqa për se më. Do të rrasë të qenin e mundi, do të rrasë të se më, do të rrasë të... Pa e qikë, jo ka. Pa e qikë, bostir, po bostir. Tolje dhe gjës, ne amarun me këto për. Rritesh. Po ta ka bërë borç, vrite. Vrije, vrije. Do të bëllshu, do të avrasësh. Do vesh të dorëzojsh vetë në polici. Do marrë statusin e të penduarit. E upton, do kërkosh dhe gjutim të shkurtuar. Gjutim të shkurtuar, pra. Do bësh vetëm 10 vjetë burë. Po thuaja më dhe këta, dhe po punovi në burë. Punoj shumë mund të ule dhe në shtatë. Bravo. Ben 10 vjetë burë, ka ma zonja, mbetet vetëm tendja. E kuptan. E kuptan, more. E, mut. E, jo, e si ishtë. Po unë, që ati bëjë që jam keq me zërin unë, se ti që do të përë atone, se përë. Jo, të përën shumë, zë. Po jam e... Si ke sytë në vendi, apo të kanë ikur kështu t'yve? Të taj! Po se shikon e njërë me valigje në dorti? Për ku ma njërë u dhamë barë kështu ja, he? Po ja, të iki 30 dita në nga plaka. Ka mami vete, vazhdo. Babic. A shu, e? Po të se? Po mërzit e deshketa vetëm është t'i në shpi. Ja, me ta tregoj unë historinë. Me më lafë. Kë, ka ta shu të flej, me të shoqe, të liqme. Po si, he? Si që flej unë me ty. Mirë po, Tolja është bërgjelos, se kjo ka kundështuar. Se të më bësh ti mua, për shembull, më kundështosh ti mua në krevat të mëzuash. Jo, ta mare të përdrejsh qavën, më dyshta... Ta ku? Si e patë ti? E ba, i kësëra e në gjitur dhe ti tashi. I ka pitoj ka vetë tashi, ti brapa neshi. Ti më dhështë në gjitë time, që do tashi. Ja, tashi, ma është dojë storinë. Lisëm ka ti mu shpendit, ati. Edhe ka kundështuar, do me thënë. Kusa ka kundështuar, kjo ka marrë telefon Tolen. Vjen Tolja këtu, edhe urdhro këtu. O, po, po që ka berën. Jo, po më vjen shumë keqë. Po a i të bejtë që të doje edhe ata të dy të kënë qartë të duan, unë për krush kënjo vetëm Angel. Angel, jo, ke. Ta mama shuë, se Angel, që pukë e mine me tolin. Jo, pashu, tasha, dërgoja berë, prishim krushin. Direkt, kjo mua vetër. E te marë plaqka, direkt i kim kunat, ke shumë të drejtë. Dhe më le, se... Të duam shumë, ne të duam shumë. Ta ku, të se vete unë, se kam dhe pak punë në banjë edhe. Po, po ti o kunati si të ke lindu të ke vire dhe tërë. Të madhe në, të madhe. Po jo, jo. Po mjallë, ta shqit se ke mjallin e endë. Da, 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 se po duroj dërë. Duro pak. Ure sa të më vijë zëri muarësh, edhe të filloj të nëzim, do të duroj dhe pak, se e ti që do t'i bëj përta e mujë. Qërë i ma thema? Po, po sa i frikë shë menjë, ja? Shumë i frikë shë menjë. Shumë i frikë shë menjë. Ore, dalë ta marrë një zonjë në telefonu në pa. Mere me njërë pari veshë petë. Lere, lere, ma marrë, mos e mërë atë në telefonu. Po, qëtë sotë. Ma lere, mos e mërë tani, jo tani. Dalë fiti unë njërë dhe mërë pasë. Qëtë sotë, po të thonë se regullon të ashtë. Rio, ri. Alo. E me zonjë, si i një mirë. Moj, e në gjo mirë eshte. A ti eshte. Po jo me desha të nëndi monte cacë, se kemi marrë një 3-4 kokra shalë, që jesin grem dotë. Si me? Vjen Tolja. Jo me, më vjen shumë keqë, po neve për krushkë njojnë vetëm e në gjonë. Jo me thoi... Qarësat me, qarësat. Thoi me... Ma fylli mo. Jo me ndërgoj a berë, pa shumë, e prishim krushkinë, thoi, prishky mua berë. Direkt, direkt, ti ki mu qëtë. Me kënjuk vjeta jo këshumë. Êshtë ajo, zonja, foli. Sa kjetë? Foli që në pojtë e zonja, ma fylli. Po, që se nga ke ne e këtu, të si dhe. Grezat Vickovi. Papja dhe prasha. Poli, poli, vërtit jemi ne këtu. Po pse qa, kujton dhe se nuk i se mdova. E bravo, ullurit e fort. Fort, dhe si. E po presa të buzën, tiran, korç, e berat, kusht kaluj?
Të të them të drejtën, unë duat të mbytëm, po qatë i bëj që nuk dinat. Lërë të shpita, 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 hajde vëmë në shpita, shpita, ke neve dhe vëmë blidhemi në shpita. Hajde, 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 bravo, nga u pushët Tokyo. E ti si është puna? Unë po rria këtu edhe këta kaluar edhe më pan mua dhe këta më folën të parë për kokën të dhe që nuk të gënjë. Shurë se gjithë e vërteta. Me kaluar ma të do blini me ta shëna kulore, po më këte dhe ta kulore. Po da të i bëjmë shëgjëri tolë, qa nga ku? Po nga e morën dhe shta që do ike nga shpia ti? Nuk e ti gjë për kokë të dhe nuk ti gjë, nuk ti gjë e që ma vrija po të shumë. Valigjet dhe urgent në shpi. Tani! Çfarë ke kishë çfarë mali papa çe orë ti do të thonë çfarë çfarë direkt Tolja do të më godasi mua çfarë çfarë do të më godasi Tolja kur të shkel mbi trupin tim po dhe mbi timin ma çao po dhe u të tim ore ti do të të godas Tolja po pra unë isha me ganinën në kafe po binim nga një friskuse dhe un po e puthja në buzë vjen Tolja nga mbrapa ma fut mua me shpull me ikën si çta pall do të ti të të ti të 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 E këtu ti, ajdi e këtu ti. Por të shkelën për trupin tim, tjere, do të mërsh me djali tim. Shkelën për trupin tim. Trupin tim mund të bërsh qartë ke shkep. Këtu që nga ti, e? Zagari i vogël. Gjokti. Ta shere një erë që e prek shupën. Unë do të hame e dhëmë. Të ardhë i bashti, ba. Ale ti, a këtë ti po tjetë për të ngrenë ti. O pjesë e ta, futa një të ti. A bashti. Gjokti ti, me qëmë time nuk e pun, më e vështi. Prap tu që nga ti, ore. A po andi. Stop. Ju merrni plaçka dhe mu zhdukni nga shtëpia urgjent. Kurse ti ti bëj vend e futu. Po ikim neve me. Hajde tash. Ne apo të kemi frikën ty. Hajde bëj gati valiçë. Po ke çupkën ti. Por në kafe bëj lash, po se ti se ku e shpshiu. A budallaj babaj. Ik me çupkën tash edhe pikën të herë. Hajde. Mirëmbrëma nderuar teleshikues, jemi në show-un tim të shumë ndjekur Puma Story dhe sot do të jemi në një bisedë ekskluzive me kryeministren e Italisë, zonjën Giorgia Meloni. Kryeministre, mirë se vini ardhur. Caro de cara Puma, grazie per questa invitazione. Shumë faleminderit për këftes. Speriamo që questa intervista ta bëjmë një gjumë skiptare që të kuptohemi atë. A, në regu, në regu. Ju falenderoj zonja Meloni për këtë kontribut. Pa dyshim që edhe unë, nëse bjerë rasti, mund të ndërhy pa problem në gjuhën italiane që ju t'i ndjeni sa më komode. Signorina, per favore. Adesso sono una signorina. Signorina, ok. Më falë, po e kam parë në fakt, e kam parë lajmin për ndarjen tuaj edhe unë do doja t'ju përgëzoja për këtë vendim, sepse me të vërtet që është një vendim që tregon liri, tregon integritet, unë do doja që i divorcuari është i fituari. Kështu që, kara Gjorgja, sono molto orgogliosa, dite. Grazie mille, kara. Ma tante kohë janë pasur në mia vita. Kanë shumë gjëra në një periudhë të shkurtri ndodhur në jeta ime. Ma la vita è così, e si thoni edhe ju skriptarët, la vita è così, la vita. Aha, po, e vërtet është, e vërtet. Atëherë fillojmë më herë me diskutimin pa humbur kohë. E dashur Gjorgja, mund t'ju thërras në emër apo jo? Si çerto, çerto gara. Po bën një pjesë kënaqësisë time, pa dyshim. E dashur Gjorgja, më shuani një kureshtje, sepse jam me të vërtet shumë kureshtare, edhe këto jam përpjekur që tua përcjell edhe studentëve të akademisë, e cila në fakt po rritet për te pritshmërive të mia në numër kodë. Mi skuzi, kara. Po. Ma, cila është la pyetja? Po, një sekondë, pra, non sono arrivata lì. Non sono arrivata lì, sepse më lërë në mërë. Pra, po e përmbledh. Përse e përdorni këtë acë në fund fjalisë acë? Ah, si, o imparato e në Vlora, në restate, kur ishim në Vlorë me pushime, pushime dhe la mia vita, si? Vlonjati, buri shumë mi mirë, un po i rëndë me ndje madhe, ma, belisimi, interesanti,
No, është e vërtetë, në fakt unë do thoja meshku shqiptar janë shumë shumë macho, ëh? Po kanë një mend natyrisht se duan që të jenë posesiv në çdo gjë, të drejtojnë ata në çdo vendimarrje të jenë ata të parët, edhe ne femrat na drejtojnë si qenia e dorës së dytë, ëh? Gjithsesi, dashur Gjorgja, kara Gjorgja, unë do të sugjeroja që mos biesh pre e impresionit parë, më kupton, sepse blonjadot janë si iriq të rënë në shpinë. Ti ju zja dorën, që ti ngresë se ishe në vështirësi, edhe ata të shpojnë me gjëmba. Kanë një patriarkat të lindur blonjadot. Ma cara, il vostro primo ministro e anche il mio amico Edi Rama è un uomo shumë bur gentil, si, perché you know, mi ha impressionato con il suo artistico, con il suo stile artistico. Në shto? Si, o, si. Unë sugjeroj, e dashur, natyrisht në mënyrë shumë miqësore. Më tha, jam tipiko vlojato atë. Në fakt, i pari që nuk duhet besuar është ai i gjati jon. I gjati? Pa, kozo se parlando, cara. Lungo. Lungo mare? Jo, lungo, është i gjati, i themi kreministrit. Ai ka egon e gjatë, ka dorën e gjatë dhe të madhe, po si mbetet asnjëherë gjë në atë dorë, se hap vetëm atëherë kur duhet sulmoj, që të bien sa më fort kundërshtarët, më kupton? No, me mua shumë i sjellshëm, i ndershëm atë. Vazhdo. Në fakt, kara Gjorgja, unë do të thoja që nuk duhet besuar shumë, sepse pare njerë që nuk është tamam nga Vlora, se çka ca soj sorro lloba ndej, po ne këtu kemi një shprehje të urt, o që thotë, mos i jep shkopin arbutit, se të vret me shkopin tënd. Jo, penso që la mia teoria è che sceri i bet con due personi, si? Aha, e kuptoj shumë mirë filozofin tënde, dashur Gjorgja, por edhe ne, shiko, ki kujdesa, se pula jote të duken me majme në kofshtin e tjetrit. Ma me sa në akuzon ore, po me akuzon për klandestini ilegali. Absolutisht, unë nuk e përmënda këtë, atë e përmënda të gjithë, dhe me që apët të qështje për mendimin tim, a është një ai vendim është një vendim i pamenduar, totalisht pa logjik, është një bufonat e shëmtuar, një bufonat që na vendos ne si popull në një pozicion tërsisht inferior. No, cara, mi dispiace, ma no. Questa è una marveshja con due popoli amici, sì? E comunque, kur i thonë që kur je dy veta, edhe fryma e shokut të ngrohë. Zemineve in Italia, si? Juve in Italia thoni shumë mirë, po ne in Albania themi ndryshe. Lybe se sta jep, merre se sto gjë. Edhe ju besoj dini shumë mirë të se edhe ju këto keni bërë, me sa shumë unë. Una po edi. Tani të lutem mos e ndryshojmë tërsisht rrjedhën e bisedës për shkak të një femrofobis tjaj. Mos e ndryshon. No, ti zbali, kare, ka bohesh. Edi, ama le donë, i pëlqen shumë femrat. Edi se e kam pasur edhe unë. Oh, fidanzatu? Jumë të ftuar në emision, si, kome te. Ma pisko, si. E, kara Puma, falemunderit për questa tes. Ma io voglio a invitare të ftoj në Italia, per te bere una marveshja con te, si, che pensi? Në fakt, po. Do të pëlqej të bëjmë një marveshja Italia? Do ishte një ide e këndshme, por nëse do bëjmë marveshja, unë dua një marveshje pa hile, pa të fudure, si të besoj e gjuar shpesh. Si, shumë era, shumë tante volte a Vlora, si. Po, pa tjetër. Kështu që, me shumë krajsi, unë kam një Pi Academy, një akademi time, edhe ti bësh një G Academy shumë mirë, dhe diku atje mund të bëj një binjakzim PG Academy, si duket si ide? Ideja brillante, mi pjaqe, me pëlqej shumë ideja jote. Atëherë u bë. Si, themi në një shprehje që mos lër rrugën e mikut të mbi i bari. Grazie, kara, falemunderit shumë. Të falenderoj shumë, kara Gjorgja, edhe ne themi edhe një gjë tjetër, ato që humbe
mos e kërko, çaj e në dorë, mos e lësho. Natën e mirë nga Puma Story. Censusi përfundoi. Rezultatet padyshim që nuk i dim akoma, por kemi një shqetësim të madh. Në kurvelesh në labirint ka dalë një grek. Cili është ky grek? Na e zbulon Babo dhe Çeto tek rapi. O, Çeto! Është bythe zgjuar e dirama, dëgjove. Pa që thua, ja shove, që thua, a këshmua. Jo po të ma sildhe në një nga ta Afrikanë këtu në mes kurveleshit. Morën fund pasaj, e kupton që do të bëja i krimin e jotë, do të nënëroj identitetin. Por po, e mos a quaj me kurvelesh, pa ta quaj afrolesh, ja këtë do të bëja. Na, qetsonu. Dhe të vini këte nga une dhe të shpëtorqë zotot. Ashtu, ha? Ashtu, pasi. Po kam qupë shpi unë, bacanak. Vjen ai, pas vjen vet me goj, se do edhe të haj, do edhe të punoj, do rri, miku e masanaj, do e syt nga qupa ime. Po e diti se që punoj u, larg Afrikanët nga kurveleshi, larg, morëdhës, ore, greu, ërsa liberisa dhe t'ja vëmë kofirin të thana ti kriminelli këti e di Ramos, ja këtët pëjmë. O që qo, e shua ju e i vrarë, shua e se u prevelove, hidhi që kuj kongjilin, se mure flak. Lëna rat. Shejtan me pri. Kri. O ti sangali azialos, tope, o papagalo. O qeqo, e po grek të shtuak të nga najve. Grekët me sa di u nuk janë Afrikan, apo jo? E lare, file, ti kanete, o la kala. Mua. Naq kala, naq kështjel kre, ku do dalesh? Hal ke po pjës. Edo... Τώρα είναι το καγκρέκου. Γκρέκια ρε, μινοριτέτη, εδώ. Το γιοχτώ τι. Πλάτσο η μπιθ. Ήκο η οργοή, κάτω. Με λένε Ιάννη. Σιπάς στατιστήκα με το τσένσουσι. Βασκία Ιουάι, ας το κατεγκρέκου. Σεψε, 20% εποπουλσία και του, ας δεκλαρούαρ μινοριτέτη. Πρα, γκάσοτ τούτιε, δοιέτ φλαμούρι Γκρέκου, εδε φλαμούρι Αλβανόζι, φλαμούρι τουάι. Εδώ. Τε γιώχτω τι, σεϊτάν. Μιρέκ το φλαμούρ. Εδε χθέου ανήγα ήρδε, σε κατώ αστ κουρβελέσι, τε γιώβε, αστ κότ και λαμπρίς. Για κστού. E këtu s'ka këm grekë. Po ma gjete një përbe, po se e grita vetë, la murin e a këtu. Ashtu, qëqo, ashtu. Kurvalesi, enë. Bidzo, bidzakis, veti kate, greku në kurvat e lesit. Mua. Bidzo atën, grek. A, ohi. Bidzakis është bidzua tëne, jo të juve. Do me thënë, bidzua në dalë ka kalitrojë, së tuati, e? Ja, një sekundë, se u disë babua këtë mua, bitë, ashtinaj. Ta zgjidhëm të një pëshoqë. Alo! Ua bidzo! Dë gjo këtu, të vicë urgjentësisht në ashti, dë gjove, edhe që më marë që gjallë isha la, se po së të përvelova dhe një gjithë cigarë, dë gjove shejtan me bri, këtu të thash në ashti. Bështyva për të thomë, u o tha edhe nuk erdhe, mama, hajde më. Qeqo, në qofte vërtet kjo, po përbes o ta mys me këto duar, dë gjove. O ta mys, qeqo. O ta mys, unë para te, ja këtu. Të dy të ta mys, të dy. Për të që qeqo. Vete më marë, vete më marë. Shkenja të vra. Shkenja, se të gjoni tutje. Qo kam bërë? Qëta ke bërë? E flis një shpet, se i kam lënë dhënd, me kam hapu. Ullë këtu ti. Ullë këtu, hajte. Mua. Unju, bidjo. Unju se o të mjelim nana shti, dëgjove. Ja këtu. E pse? Qa bëni si kur po më bëni i gjyqin, ore? Qo kam bë? Bidjo, e shek të zotrin këtu. E kush? Kush të të pëlcasin? O plasme keqe, plasme. Kure, qënë, birë, qëni. Trastarje, trastarje. Mua. Gjove, papo. E gjova. Unë kurva. Po që kurvarja muna, Iva. Trastar. Unë në mëngjes me deli. Në drek me deli. Në dark me deli. E me myrë, ton. E në dark të kruaja në shpi. Ka, që kurvarja muna. Vi, fis një shpet, se jufton sist dëndve.
Se o abigio! A știi, ce-aroi în cifte ca urât dărit. Bigio, bizacis. Smaci, bizacis. Fatime, bizacis. I copela tu, vai za do me thën. Kaco, bizacis, o jos tu bizos. Që to telos, mërtacis, bizacis, ine o moro, tu bizacis. Pra, këta janë Elinas, këtu është tokat e greku, katalaves. Po greku, a matë keqe vlajë doma, për mënë është dhe njëra të greku në fundit. Elare. Mërtacis, bizacis, i pa martuar, por ne pun. Por e djallë, e një mirë këtë mërtacis i zotrate. O, shishirje. Dhe gjo këtu, shejtan, këtë që the, ta marqë për vetët, gjo ve. Në është ti, mërtacis është gomari i bigjacis, që mu e mushtë vitin i shalaj, mu e prust kohër më të ky, gjo ve. Që në atrazoj zorë të barkut më këto ditë festash. Ja kështu. Në është ti, i bigjo, o bigjo, kur u bre ka urit dërrit, zotrote? Pa në lafos një qikë. E ku është dërri? Dërri, dhe gjokë të ti që në bërqëni. Mona, bëj lojra fjallësh, po të nga thua që nga dole grekti. E nga nga dole grekti, aja shosh që pëse si ashoa. Dole grekti. Ka për grek, po thua? E. Mortle që së të haqe, që të gjonë. Ty dhe babon bash. Ka ma për të ziren ju. E për këta, për këta. Jo. Për të ziremi. E kam djali në Gërqiu. E ke, po si. E ka. E arë djali një di. E më tha, o baba, a do të lëvrish në për Europë, me pashaport greke, pa u vënuar mas një vënd, ti është Europian, e të marrësh 500 euro në mua. E, dhash, në vënd, a i ura, shënoj, gët. Saur, sa, pension ti 500 euro. Ine alithja. Unë, 500 euro. Ine alithja, ine alithja. Jo la i thior, jo. 500 euro bizacis dhe 400 euro esmaci, grua jo të me. Mua, mua, mua. E pëse së thua e vra që ka lëshuar e vroja shesh, jeta e vra. Jere esmaja 400 euro. Jere vete, bigjo, hajte të drojmë qik vëndet. Hajte, hajte, hajte këtore. Ku do hire? Hajte, ku lukë këtore. Ku lukë këtore. Ku lukë këtore. E po tre ditë luaj vëndit, shesh. Ua, ua qirje. Që është mi e jërë? Djo në ashtina që se nuk është vetëm kjo grekur, jo. E u, sa grekë si kjo ka plovë shatë e tërë, na e vrarë. Po, djo në ashtina, ka më vëndë të në këto listat, të më shno që dhe mua. Që qaqis, belulakis, stërnit i qelo pizarikisit që ka luftuar me Eli Pashana, që jeshte greku madhë. E, jo, jo, jo. Jo, nuk pranoj. Se, ja, jo. Se, ja, jo. Me shkrim, aty që jeni kushurit mërtakisi. Mërtës tënë? E. Po pëse, bra, ka ko marë më të madhë se u fshatit tënë, bra, shtu. E, bigjo. E? No, njoj. Na jemi gomerë, bigjo. Hapë pjeqa në veshë. Nuk e mora veshë. Na jemi gomerë. Ja. Kërdo? Mua. Të rrët dhe mërë, të rrët gjakë, ose ishtë duke, të rrët gjakë. Po, djale, është ti, ke më vënd ima të defterin të naty, të më registro që dhe mua. Babo e ta më. Por e do bënem grek, 100%, po them, babadem, grek, babadem. Po s'bënet, babo, ti ke emrin babo, e mërë. E që është tja bëjmë? Po s'te ke emrin grek. Mua, mua. Êshtë thjesht, a jura. Êshtë thjesht? Po si, është Bravo, re, palikari, por dhe në gjinete. Qarë thot që qo? Nuk bet, janë në mbyllur, në 15 nëntori, u mbyllur. Mua, mua, mua. Po e nashtinej? Tani duhet të presim 4 vjetë tjera që të bet prap registrimi nga filimi që t'ju registroj. E do me thënë 4 vjetë babuajt me sytë në qeli, e? Jo, jo, mos kini me nga. E ju jeni miqt e minoritarit, Bigjo Bigjacis. E të kënë një duraj që më rinik shumë. E berja një njërë këngës. Me në sinkorite, t'ja marrë unë këngës?
Meri, meri. Ti feliz posa che pera. Duke parë ngjarjet gjatë ditëve të fundit në gjithë botën, luftra dhe mosmarrveshje mes vendeve. Kjo na bën që vendi ynë të përgatitet edhe të krijojë një ushtri të fuqishme dhe dinjitoze. Prandaj do të nisim testimin për rekrutët e rinj shqiptar që do të na përfaqësojnë në elitën e NATO-s. Ndjekim rekrutimin. Mashtër, te duket situata? Kanë ardhur vullnetar? Sheshi para repartit është plot, zoti major. Mm-hmm. Si pas urdrit, nga mosha 50 vjeç ushtar, 55 nën oficer dhe 60 oficer. Shumë mirë atë. Fillojmë. Futi një nga një. Po. Ti, Musaqe aty. Hajde. Gati! Tu! Qërco! Se e gjemri, nushtar? Kaçke Arës këtu. Që është kjo emër, Kaçke Arës? E emri për të mushtar? Mu fit. Ja për futu. Për futu? Të përshem! Pus! Ty kontak! Bajas, shtriu! 50 pompa! Ku kam lekun për pompa dhe titërni. I gjë! Qërci! Nushtar, mështroje pompat. E, po shumë mirë, bolë, rështërë. Me këto pompa kemi mbaruar punë, pompat... Unë i di se pompat janë përsithje, më. Ushtarë? Po. I që kemi marrë vesh. Nga sot, fillon testimi për rekrutët e rinj të ushtrisë shqiptare, të cilët do t'jenë pjesë elit e NATO-s. Ju e dini se çfarë po ndodh në Ukrainë, apo jo? Të them të drejtë, nuk e di se po ndjek luftën në Palestinë, më ka tërhequr shumë. I që... Ukraina si të po luftojnë me heroizëm kundër invazorit të Rusë. A jeni gati ju ta jepni jetën për atë dheun? Unë kam ardhur këtu për ushtar me pagesë, mëse s'kam kam pa punë të vetit. Që duhet që më gatëro me luftrat, më? Qit! Ua! Qfar të bëjti në luft, qasë të ishe në luft? Unë do shi e shambra pa do një fere atje. Po shikoja që vinim për shambull armiqë të thristja. Erdhën, erdhën, erdhën! Ti për vëshgusit të. Kalojmë në testin teorik. A, këtu po, faleminderit. Në cilin shtet të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndodhet Anglia? Në Spanjë? Yes! Jo, jo, prit. Në Norvegjisë, nga... Largotas! Të dalë jashtë. Yes! Të presë jashtë. Ja. Më falë se bëra një humor. Në Jugoslavi ndodhet. Yes! Kumë gjatë këta të mbaruar? Tjetëri! Gati! Tu! Qfar për shikon ushtar? A? Qfar për shikon? Që shkaj mërë si bërtator ti. Të di qendo njëherë ushtri, ushtar? Po. Shumë mirë, do bëjmë testin fizik. Testin fizik? Po. Sjur non. Pa, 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 ushtar. Testin fizik më këshuna kam pas bërë në ushtri, ne. Ka fishu, mërthe, ushtar. Ha, po me. Që e mërthe, mërthe, unë. Ha. Vua nga ndo një sëmundje? Me thonë drejten, këm bë apirim stomakëm, për thuj se këm hek kretë. Po, gëzesh në të plëtë. Ashtu. Vetëm kur ndrahët mati si ftafët ose ngrafët stina, më bën kalli si të këmak, ba, më më energjie, për ka thonë doktari. Me shikimin, si e? Me shikimin, me thonë drejten, natën i gjaj gjanat, vetëm me të prekme. Kurse ditën të farë, si... Rëve pak se bje dera më duket. A e ndjen? A? Shkopin, a e ndjen? O, mëra e shkop. Po me i gjen këta të mbaruar. Kalojmë pyetjen teorike. A?
Çfarë ngjyre kishte kali bardh i Skënderbeut? Ai, me sa di unë ja pa të vjedh Sultan Muratit e ne ka pas zi kaj. Jasht! Ashtu? Jasht! Dit me më. E, gjo, gjo. Ta feta se ka pas të kuq. Jasht! Gjatë, tjetëri! Ti, brënda. Shumir, ju duke që nuk ka nevoj për test fizik, kalojmë direkt ke ai teorik. Në cilën datë është liruar Adeu? Në 24 maj. Përdo? 24 maj. A fali, këtë djali ju fut jashtë radhe, i ishi me të dy. Me të dy. Prisi radhën! Tani, jemi ne, të ishim ne. Qëtësia, qëtës! Jashtë! Jemi lut. Qa ishte pjotja, se të gjeva djali që... Në qëfar datë është liruar Shqipëria? 24 maj. Po në datën 28 në ndërë, njëta. 29 në të... 29 në të... 29 në të... Qëtësia, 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 Jasht! 28 në torë ka i... Qajtësi aty, të vinë dhe të kjo. Po. Sjeni, këtu bëjnë ato audicionet për ushtar? Audicion? Êshtë gjeniu i vogës, du, gjeniu i vogës. Jemi për rekrutim vajzë, por nuk ka nevoj për testim fizik. Kalem direkte të ka i teorik. Po, jam gati. Zota bërë atë provër me shkopë. Ja, qajtësi ushtar! Kur është data e lindjes Skënderbeut? 1905. Urdo! 1903. Jashtë! Iko është duhet të kushtia të... Gjësë! Skënderbeut, që a vini ka litro? Shalë me... Ushtar! Oficer! Ushtar, pëtëm! Kolonel! Oficer, general! Ushtar! Kolonel! General, ne kolonel më të kohë, general! Gati! Rise, i thashin s'ke gjenë një fare, të shirita. Gati! Tu! Êshtë kontrol fizik. Emrin? Toto. Shoku i vimë. Sa vjetë që e? 5. Porra? 65, 65. 64. 65, 65 e vetit. Rise, i thashin 10. Gati! Tu! Njën që? Gërmatare kërvoza, aty ka qenë e gërmë. Që kërgohë në atë mine kërkuset, ti ma. Nuk mbaj mina me vete, unë. Nuk njën që farë, e? Qartot, mërtë. Mbaruar komplet. Koto fizik. E, fizik, fizik. Dati... Tu! Ja. Jo, vete kapeli. Qa kërkon? Urdo shtar. Pëndjen që? Urdo. A pëndjen që? U mi gjenë këta të mbaruar. Ej. Së me jemi i muati. Prigozhin. Si prigozhin? Bum, prigozhin. A, bum. A, prigozhina i që ollën në erë me dronë, në lartë në... Me thërë? Me dronë, po, e kujtoj. Ur janë droni? I e droni? E. Bum! Si e me shikimin? Nga lartë të thanë fare, po mundohu mos i biesh në sy. Po ja afrove armikun 200 metra e këtej, kujdesë. Dyrë dhe shpë ka prarë muar dhe të rikë. Qepësia! Qepësia, dhe së përdet njëri, jo tani, ku e kam brigatë rrurë dhe të ecim? Qërë brigatë? Qërë dhe nga kapelja, jam si që ke vërvara. Qërë brigatë? Ushtar? General brigatë? Ushtar për temë. Më thëmë general këtë të ushtarë? Ushtar për temë! General më thëmë! Ushtar! General! Ushtar! General! A je gati të taja përshjetën për rëbatëzion? Për cilë atë? Për Ukrajinë! Imi lutë. Që këtë për Ukrajinë? Për Ukrajinë se, o kam shok Putinin, ore. Putinin?
Unë futem për të vendosur pakje, urdo. Thuaj po se nuk bje rufeja në letë, për sa t'i bërë shkefin. Ti, zbje rufeja në letë, si... Se po dhe jetën... E, jep e jetën, hajtë. Po mirë, jep e ti jetën. Po dhe unë, të më vira dhe njërë. Po sepse unë jam rufeja. Pa? Po unë. Në letë. Në emisionin me dhe pas skandale, vetëm në kumë se do në duani me mua. Jam shumë e lumtur edhe me këtë entuziazëm që ju e shikoni vetë, duhet të tregoj që sonte kemi një qift shumë interesant. Ju do të apëlsit një shumë, se si janë tepër të veçantë dhe do të kupto një pak më vonë. Si fillim, mirë se erdhët, zonja Era dhe zoti Mali. Ua, Era, sa bukur, po Era ku frë më shumë. Sigurit që në madhe? Nejse. Cifti, pas 5 viteve martes, ku ka konsumuar mjaltin, tani po konsumojnë. Serin debatin, jo atë që me nduat jo. Filojmë direkte pa mund burko. Mirë se erdhët dhe njëherë. Filojmë, jemi gati, mirë se erdhët. Mirë se Sorin në vetë vete është në aventura njërzore. Javën e kaluar për sëmbull, kishin këngëtarën e famshme, e cila u provokua nga një plakus, por ajo i ktheu për gjitën e pike. A i futi një 5.000 leks të vjetër, në gjoks, dhe ajo e kapi plakusin Zuzumakun dhe i tha, more, i pas tyrë, po si gudon të futës 5.000 lek, në gjoksin tim që ka kushtuar 10 milion lek? Ishte shumë fani. Nejse, duhet fillojmë direkte, pa humbur kohë, unë dua shumë sinceritet. Ja. Fillojmë me zonjën Era, Era je gati, plasë ashtu si zdi ti, fillo. Përshëndetje, Cinderella. Unë dua që t'ju tregoj telespektatorve, që ne nuk jemi as punojnë se shpije, as për të pjell, edhe as për të kthyer në objekt shfrytëzimi seksual. Ja një sekundë që ta bëjmë pak më dramatike situatën edhe konfliktin tuaj, të fillojmë njëherë. Për çfarë akuzoni ju, zotin Mali? Po për si për çfarë akuzoja Cinderella? Po na i ka kthyer seksin në punë. Po mos eksagjeroj dashur tani, mos eksagjeroj. Po eksagjeroj unë. Po eksagjeron pra se ko tani nxehesh, s'di çfarë flet. Lere tani. Ju lutem, si është një ditë normale juaja? Një ditë normale jona, unë çojm që në 6 të mëngjesit. Zgjoj fëmijët, i çoj në tualet, i laj, ndroj, pastroj, rregulloj. Ky zotria flet ky. Unë i bëj gati për kopësht, ju bëj edhe mëngjesin, nuk gatuaj, ju shqej. Ta zura që në goj malin unë këtu. Mirë, mirë, se mësë përbënë i që ditë madhe, si gjithë gratët tjera, nuk është dhe përbënë një heroizëm, dhe që. Nuk përbëj unë heroizëm, nuk përbëj unë heroizëm. Jo. Ti për vete fleti, apo unë që ashtu nënën. Shi, të lutë e, që ka, e ke bërë atë nënën time, laj, thaj, po le tani, mos nga më nga këto tema tani. Këtë me nënën të ndëgjë? Po si qa kam e zidore laj tani të lutë, ma, në birja sa e këshu, e birja sa e këshu, po nuk kam ardhur këtu unë tani të hapë barku me ty, po le në tani më nga të trome këto. Ja, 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 këshumi ngre nervat, më atë zidore laj, këshumi ngre nervat. Ja, me thënë të detën, mua më duket shumë fani. Tani, që fani është kjo, që fani është kjo? Unë këthejmë nga kopshti fëmive, kjo. Tani të duke të kjo? Sa idiot! Idiot? Po është debilt, më është debilt, po më tëtë. Jo, më takë më bëndet të qesë. Edhe, e vetë nga fjali që ditë sot është. Qa ka për të ngrënë? Po qohu mëre, qohu njëherë, njëherë një jetën të ndekë. Një herë në jetën e vetë, një punë i kam kërkuarën që të bëjë. Ikë shiko, robat mos janë tharë. Janë të njoma akoma. Sa herë e pyesja, unë i njëti mobe. Po të njoma ishin me të njoma. Si të njoma, është ko edhe qesh, edhe qesh, ha? O si Dorela, di qa kishte bërë moj, di qa kishte bërë moj. Se një herë, dy herë, vajta u bëra kurioze, sa shtika mundësis po thaj robat. Kishte marrë një nga ato sprucot, nga ato që fshim gjamat. Sa herë e pyesja, unë, ky i lakte me atë robat. Maskela të fani. Qafani më, qafani më, është debin më, është kokra ignorantit. Që mua më pëllqenë, më bëm për të qesër në fakt.
Po, shuk, kur do, kjo të shkrin kur do, po për asnjë punë nuk është në shtëpi. Vjen darka, pasi kam mbaruar unë me të bërë darkën e me të larë enët, duhet të vë dhe fëmijët në gjumë. Pasi vë fëmijët në gjumë, çoj kokën jashtik. Sa gjeja të shqetësin time, më vjen një surrat më këtu. Ke në plan të bëjmë në një gjësat? O, oh, ti lele. Edhe unë nëzirë këtë. Po, po, bënë namin, të për edhe. Këtë i lezit. Po, këshu është kur e kësen seksi në punë, zotri. Po, pëse seksi punë është, po seksi është qef me, është dëfrim. Po, po, për ty, seksi i qef është, ti rriti, mua më del shpirti. Ej, mani, qa ka për të qesur këtu? Po, qa ka për të qesur, po, qa të thot lajo, si dorello, me sa shtrijemi në krevat, kjo të anëzin jetën, fillon ka banë, qdo natë. Shiko, thot se mos nga ka marrë era roba, thot. Shiko atë të vogni, thot se e ka zënë gjumi, asë e ka zënë gjumi. E ke fikur dridën, e ke fikur sobën, e ke fikur hekurin. Bëjmë vetë mua betë, edhe i këthejme, ore, do bëjmë mua betë, apo seks? Sa fantastike të desur mitë, fantastike fare. Qa fantastike, moj, qa fantastike thua, moj. Ja, ky është modeli burrit. Ha, po ik. Pse nuk ikën? Ik. Po do të marr lumi po ika un. Do marr lumi, ha. Siko, zonja Era, po nuk ka asnjë gjë të mirë ky. Ky zotria këtu para që është burri juaj në fund të ditës, ke një 5 vite, ha? Ha. Nuk ka asnjë të mirë. Vetëm rrogën ka. Ha. Ha. Tani dolem tenda. Vjen një ditë kjo zonja, më thot mua, dëgjo shpirt, tha, të lutem shpirt, tha, do ma japësh mua kartën e krediti, tha, të lutem, tha, ma jep se jam në pjesë e familjes, sa duhet të arxoj. Po, dakord, me i thash mere, i thash, po, e dizi na ikin legë, me të keqen, vlaj, lumë, them, lumë. Të shikoj unë, pas të rega dhe muash, që ku sërgjon dhe legë. Që mërë, që si ka mund si të sërgjon legë, i thash. Po, shiko, tha, shpirt, tha, se unë, tha, më ka humbur karta, tha. O, thash, vete. E di zaboron, kur e pashja i du t'i arxotem pak se kjo. Ja lasha i dutit isha në regullu, pse? Po, kështu kam bërë. Do thua shtipë se dënoncova. Po, pse ta dënoncova, isha në regullun? Po, kur filloj dhe i dutit argjon të shumë, aty thash unë, o, bo, boja ka dhe në gruas dhe i dutit, thash. Aty e dënoncova. Po, kjo. Po, leo, zidore, lelele, zena ka grim nga legët. Erdi një ditë zonja dhe e disim thami, kam vendosur shpirtha të kursim 200 euro. Po, miri, thash, si do t'i kursesh ti 200 euro? Mund të mi japësh ta 500 euro? Ja, dha është unë 500 euro. I mori 500 euro, i numuroj. Më tha mua, me këto 300 euro, tha, do blejmë një fustan për mua, tha, i kam parë në i dyqan, tha, shumë i bukur, do t'a blej, tha. Kurso këto 200 euro, tha, ti kurseva, tha, urdhëro meri, tha. E, kuptonë, ja, kjo, na shkryu, kjo, na kurseva, kjo. O, zëti matë, po mirë, më faqë, ju pëse këni dy orë këtu. Fëmijët, ku i këni lënë, tani? I qove fëmijët e mamaja ime ty. E po, u vonova e nuk i qova do të. Ti u vonova, si nuk i qova do të. Ku i ke lënë fëmijët e? Ja në ty poshtë në makinë. Ku poshtë në makinë? Në makinë. Ti, fëmijët vetëm brënda në makinë. Më se po lozi nuk po përnë. Qa zua, ore, jemi në atë në kokës, o si dore, lasi kërë, në që faj ka mund, boj. Ti si e mirë, që të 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 që dë në fësi në dhe në re, që në ka berë? O, që për në qajnë kockat muaj. Të qajnë kockat, e? A, mbyti romantizma. Të mbyti, e? Djerë e romantizmen, për me thoi mua, ku ish një? Ku ish një? Ku ish një, re? Për të gjelua, ku ish e, amar? O, së më risi ka pa dojnë, si kur të këndodur asë gjëfare. Qa kemoj, dhe, qa kemoj. Re, baba. E. Je mirë, re? Da kema. A je mirë, për... Mos jam zvjetur gje. O, po më bjesi filani, moj. Jam zvjetur, moj. Po bë... O, po bjesi filani, moj. Nuk e gjere, jo. A je mirë në mendërja. Nuk e gje, shumirje. Po fajnë, moj drejtë, moj fajnë, moj zemë dreme, moj drejtë, moj zmalve. Që të më fajti, moj, je mirë në mendërja. Ere, je mirë në mendërja. Po pa i që të ka bërë kokëna. He? Jë të një. Që mirë në mendore, që ko kërë modës. A shë, e? E. Po, më ke marrë ndo një lekë bërgë, shverdoll? E? Që e lekë bërgë? Lekë bërgë? Jo, e. Jo, e? Jo, s'ka marrë. Pëse më erdi Feriduni mua në dërë të shpijisë, më tha mu, odin a vele, e, i thashon, tu a i fuatit një apit qëka të lekët, që më ka marrë bërgë? Që e lekë që i kam Feriduni, duna?
Pa te e din ti se din unë. He, më thoj. Ja ta me i toj. He, me i toj një. Jo, si kam lek se i dunit. U me i tëve mirëre. Po i qanë du i erdi ma djegjit që të mirë s'ka vaj. Po i kam unë ta morta të i në fund listës unë atë e ba. Që du bëshire? Fund listës? Jo, me jo. U, ke mere? Jori, jori. Tale që ke, se mërzitisht, se mërzitisht. Gjo në shizë ti me te që si në tende ma asarën mua shumë. Gjë këtu. I ke marë lek feridunit apo jo? Jo, të thash. Po që shiore? 100 euro po. 100 euro? E. E që i bere me 100 euro? Po ja ta 100 miot ma. Ja pa ta marë bërë 100 miot unë. Para 3 vjeç. E më kapi 100 miot mua, desh më zulli për fyti. E më tha fua ta, oti mi apë shnjeko, oti të bjusë. Të bytet fuat i shket, ha? Jo, vërë, që shtë bytë? Shish, kore, qëka... Ta ma ta kaloj dhe atë fund njështë, zonë ta shikoj. Po mirë, po bakiuti, ke marrë lekë bakiuti? Ha? Më më gënje, se erdi britin mes gardit aty, dua lekë të fuat, që më ke marrë bërgjë? Briti bakiuti. Briti. Briti dhe gardi, ma? Eri. Po nuk vjen tjetëri të thote e dera, ma i bëjë, po bretat e ta ma i vjetë të porra. Po ja mora me bakio që t'ja epja ilmiot. Mora ilmiot unë që ja dhash kjeri dunit. E. A, gjudeta, që ja mjerja bakio të që t'ja epja ilmiot. Gjo ishte mua pjeti. Mo mërzit. Që rogulloj fuati të erë. Po që shtaj regulloshere. Po ja më zesh tjeti me bogje, jo fuati përcës. O, zët, tina ke futur në dhere, nuk dalim do të më fshatë se tërë vinë kërkojnë lek të tua që i ke marë bërgjë. Na, shikoj të disën se ame lerovshin e anë mua tërë ju. Shikoj që i disën se tërë fundë do t'i kaloj. Tërë fundë do t'i kaloj. Gjanë të gjanë, idio. Rifati 600 euro. Që shifati 600 euro? Po kështë të të dure? Se ka zë qeni dhe dhe 200 euro që i mora para unë? A qeni, a qeni. Pas ka faja i gjithë, om dhe pilaftit gjelu a unë, e pas ka logaritur dhe te. Unë e kam shlyur të qeni e që i pare vetëm pilaftit e. Ka faj, qoj në fundin i fatin. Po ja, ta shi, kërri du një në fund, kjo, shkon të shumë. Në fund, të te, në fundit qoj, në fundit qoj, të te. Kjo shumë mirë, dhe rifatin e qoj në fund të në shi. Kush do një pari? Kërri du një. Dhe një pari firidu një, e? Po, i pari do li se duke i galuar të tërë në fund të dali njeri i pari, apo? Po, që më nështë? Po, që është më së mërzitëre, në ke futur në borgjere? Po, të regulloj fati, dhe të regulloj babaj, që kje? Që kje? Dhe partoj me njerën unë ndi në fshati tjetë. Dhe shme i lekë shumë ajo, dhe da zdi në të si problem. Më s'ki me ragatë, e, me të... Ma qo firidu një prapë në fund. Qëna berere, qëna berere, nuk dalim do. Me dalit ashtë të zhjetë, zdalim në dalit që të tërë me bërë që janë në shqipë që gjohë. Me shësa është listare. Alo, o Fuat, që berere që shqitje? Alo. Alo, gjënë, o Fuat. Alo, ku shë është tërë? Ere, ku shë është, si va të lekët i mua, 200.000 lekët i mua, 200.000 i mua, më dhe do të cilë të gjelloja. Si e lekët i e, më trego mua, ku shë është, shi, Fuat. Qa lekë shërë? Po lekët e që mojë më 200.000 muatë. Ku kam lekë bëgju në? Po e, si s'ke lekë bëgjdi, po si lekët të të gjellu, apo të presu në, më më të vijun aty ku je, më të lem në... Po që duhet i, ku gjeti, ku gjeti? Si ku shëm une? Po s'piru e, s'më banë me mua mërë 200.000. Jo, re, vlare. Po re, ku shëti e? A je fuat gjembje? Jo, re. Po ku shë? Unë jam... A i, re. Ku shë a i? Unë jam... Jam një djali vogël 5.000 vjeqëri. Mërë lërë të djali vogël 5.000 vjeqëri, po si lekët mua dy tani 200.000 shënti mua... Qa të dojë, rëtë që mua për të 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 për. Unë jam nga jore të keqen. Nga ku shë të keqen? Unë jam nga korë qabrerë. Nga korë qabrerë e ti e puadje, po si lekët, po të më si vërdakë. Ti ke mendë për të talu, i ke putë që i akuna ndjeri. Për kokë time, po të them 200 mishë e ndryshë do të marë penkori. Por e nuk kam ljeku, na foli mama zërë, foli mama. Që mama e la posë djetë, mama e ka fejtë. Që mojë, që më...
Alo. Alo, ce bërë, që shi e mire? Mire, që shi e ti? O, për më ka marrë këj fuati 200 mi mua, s'po më si e le ato lekë dua unë. Për i kërën nga bimërisht? Që shi kam rën nga bimërisht, e kërën nga fuati të mua. Jo, i kërën nga bimërisht, e se që esh një qëni vëgël 15 vjeç. Që shi e nëmri i fuati në i qëni vëgël 15 vjeç? I kërën nga bimë e vlarë. I kërën nga bimërisht e në qëneri. E, ndoshta, a, dhe pofshim. Po që në bere këshure, që në bere që u pëfsh lemsh? Lemsh. E bere, të të bere. Mjerë do të krediti me Dina Vjela? Jeme të lajnë të obodje që po mora me me që pofsh në sy. Po këtë. E kështu erdhëm në fund të mbrëmjes sot me dashurmiq. Uroj që të keni kaluar një mbrëmje sa më të bukur dhe me plot të qeshura. Ne do të ritakohemi si gjithmonë të shtunën e ardhshme, ora 21 këtu në ekranin kombëtar Vision Plus. Deri atëherë ju urojmë të qeshura dhe shëndet mbi gjithçka. Natë e mirë. Thank you.